Bismillahirrahmanirrahim. Fillojmë me emrin e Zotit dhe atë e falenderojmë. Nata e kadrit është një natë e bekuar, një natë e shenjtë për muslimanët, e cila gjendet në 10 ditë që në fundit Ramazanit. 10 ditë që fundit Ramazanit është pjesa më e rëndësishme e këtij muaji. Dhe kur hynë të këtë 10 ditë, i dërguari Allahut, pra Muhamedi a.s., paqja dhe bekimi dhe Zotit qofshin mbi të, zgjonte familjen e tij dhe e gjallëronte natën me adhurime dhe me lutje. Këto 10 ditë janë vërtet bekuara sepse janë ditë në të cilët gjendet pra nata e kadrit, kjo natë e bekuar, në të cilën vendoset çdo çështje për çdo njeri, për vitin e ardhshëm. Pra nga kjo natë kadri deri tek nata tjetër që vjen vitin e ardhshëm. Në këtë natë zbret kryeengjëlli Xhibril dhe engjëjt e tjerë të shumtë në tokë dhe vendosin paqe dhe vendosin çdo urdhër të Zotit të urtë. Pra, kjo natë është natë e cila mund të ndryshoj, po them, fatin në gjithkujt dhe të ardhmen në gjithkujt, dhe në këtë natë çdo besimtar duhet ta kaloj të paktën, këtë natë duhet ta gjallëroj dhe ta kaloj në adhurim, në lutje, në lexim Kurani, dhe gjëja më kryesore që duhet i kërkoj Zotit është falja, sepse Zoti është falës dhe e do faljen. Prej traditës tjetër fetare është që në fund të muajit Ramazanit nxirret dhe sadakaja e fitrit, që është një lëmosh e cila jepet për të varfrit. Dhe është një pastrim, një lloj pastrimi për agjëruesin. Pra, ndoshta gabimet që mund të ketë bërë gjatë agjërimit, Zoti ja pastron agjërimin, adhurimin e tij me këtë lëmosh. Pre traditës fetare të kësaj nate është që besimtarët, praktikantët dhe besimtarët e tjerë shkojnë në xhami dhe kryesisht në pjesën e dytë mbas mesnatës, pra pjesën e dytë të natës. Ne si çdo vit gjithmonë kryejm faljet e natës, të cilat të këtë vit e kemi vendosur në orën 2 mbas mesnatës. Besimtarët vinë në xhami dhe përgjithsisht të pjesë deri në mëngjes e kalojnë me lutje, duke i lutur Zotit për mbarësi, për mirësi, për begati dhe me adhurime të ndryshme, me biseda, shpërndajnë dhe ndonjë ëmbërsirë, ndonjë kalojnë me një tjetrin në mënyrë sa më të mirë, domethënë, duke qenë gjithmonë të bindur ndaj Zotit.